Back in Boeing. Back in Boeing, sepse është momenti të flasim pak çfarë bëhet me motin, se për të tjerat e morën vesh do mbyllin gjitha. Ftohtë do jetë? Ja, ftohtë. Jo, nuk do jetë ftohtë se thanë po mbyllim lonxhet se shumë vap. Mbyllim këto të darkës se na ze vapa darkë dhe nuk dim çfarë bëjmë. Jo, se tash ta shohin ata. Unë mendoj që ka qenë për problemin e mushkonjave, të cilat na bezdisin. Ka shumë mundësi. Ose për faktin që ato llampat e rrugës po fillojnë para xhën drita. Mund të paguaj ato faturat të mua. Ska rrojë, më thjesht disinfekto robi. Disinfekto dhe rrinjë. Po, siç disinfektoi Divjaka një herë, kolle ta disinfektojnë edhe tan Tiranën, tan Shqipërinë me ato avionet dhe shëlar. Çalon nga vesh, nuk çalon gulmi. 34 gradë është temperatura maksimale për ditën e sotme në qytetin e bukur dhe çuditbërës të Tiranës. 18 është temperatura minimale dhe tani që flasim orën është 8:28 minuta, është 23 gradë. Do jetë një ditë me diell, me shumë pak re sa për, kështu si ai që hedh kripën. Çi krip aty? Sa për krip, sa për të thënë. Dhe kemi ditën zjarr përpara. Mos u shqetësoni, nuk është në ngrohtë. Për të anku, kështu që mos u ankoni, se nesër është 36, kështu që ka bënë zë. Nesër më? 36. Një sekond, sa ishte sot 32? E 4. A? E 4. Pse, ku ishon? 34 gradë është temperatura maksimale për sot në Tiranë. 34. Po. Po si nga 10 30, më thënë thash. E pra nuk e di. Kurse për nesër e jep 36. Është ajo pra, më të këqija do të vinë. Po pra dhe më le, ajë erdhën ditët e këqija, po vëmë të mbrihen. Mos u shqetëso sepse 36 është maksimalja që shkon gjatë gjithë javës. Nuk kam, nuk kam. Jo, vetëm zbret. Vetëm zbret se vjen fundjava, duan njerëz të ikin plazh prandaj. Zbret gjithmonë kur vjen plazhi. Po jo, po me këto smundurira dhe kohës, po presim na dalë edhe në 38 në 40. Jo, jo, se thonë Marta dalë në -2. Po tërës është bërë shtunë diela, nuk është më e martë. Dhe ja për shembull, konkretisht me qemi të shtunë diela, shtunë diela janë 32-33. Ua, ja, shikon, e shikon, nuk ka mundësi. Me qemi të plazhi. Po. Tek ripa e detit dhe tek mojitoja që pim në breg. Te joti, te joti mëngjesit, i cili ku tërbon era naft. O zoti madh, se duhet atoje. Më falni. Se duhet naft. Ju kërkojmë ndjes, ju kërkojmë. Zemrën kështu. Shohim se si janë plazhet në për Shqipëri. Si janë zhëplat? Dërmiu 29 grad ka temperaturën maksimale, 21 atë minimale. Shëngjini vazhdon të jetë më lart nga të gjithë me 34. Po, lart. Dhe 21 temperaturën minimale. Durrësi 27 gradë ka temperaturën maksimale dhe 20 atë minimale. Vlora 30 gradë ka temperaturën maksimale dhe 20 atë minimale. Dhe Saranda ka 31 gradë temperaturën maksimale dhe 19 atë minimale. Go Saranda! Po shqyrë Saranda në qikë më mirë në të tjera. E pra, pak më mirë, pak më ngrotë. Por gjithsesi mendoj që për plazhin është kohë perfekte. Ashtu thua? Po. Sepse edhe fryner. Nuk e dim akoma. E pra se provuam, na doli. Së pakun edhe dëgjo. Ne të dy edhe një ditë që u bëm gati për të shkuar në plazh, zdonte plazhit vinte te ne. U ça goma makine. Po ça them unë shkoja, shkova aty, duhet merresha taksi, shkoja në plazh, çeksi të larg shumë, po taksia synte në ujë. Nisë të robi dhe ngjesin llogarap. Mirë me lë. Temperatura duken goxha të freskëta. Jo shpresdonza. Jo, goxha jo korrikse. Po, shumë jo. Goxha jo korrikse. Duken goxha shtatorse në fakt. E patëm në qeshorë atë vapën e madhe. Po çku patë vapën e madhe në qeshorë, se patë me gjysmën e muajit i kishe shi. Gjysmën tjetër ja kuti me një diell. Na është dukur ne se gjysmë nga që ishte gjysma muajit karantinë. Mos na është dukur ne sikur ishte freskët e kështu thënë. Cili aktivitet nuk duhet mbyllur kurse si është tema ditës së sotme, ne ecim përpara, shkojmë te whatever. Whatever. Pas kamerës së tjera, Shakira, Shakira.